Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, falëndërimet kulmore i takojnë Zotit Madhreshëm, Presidentit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Teleshikues të nderuar, vëllezër dhe motra, kudo që jeni, ju përshëndesim me përshëndetjen e paqes. Selamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Paqa dhe mëshira Zotit qofë mbi ju. S'ka dyshim se Zoti Madhreshëm, nga mëshira dhe begatit e ti të panumër të ndajrëve të ti, ka lënë gjatë vitit për besimtarët disa periudha që ne i quajmë si periudha tarta apo ndryshe si sezonet e adhurimeve, ku besimtari mund të veprej pak nga adhurimet dhe veprat tjera humane dhe veprat e mira dhe të fitoj shumë të Zoti Madhreshëm. Njëra nga këto sezone është edhe sezoni i Ramazanit apo ndryshe mundësia dhe rasti për të ndryshuar pozitivisht. Allahu Madhreshëm njeriut, i cili është gabimtar, i dha mundësin që gjatë vitit të ketë një muaj, që ky muaj mund të ketë 29 apo 30 dit, dhe në këtë periud, gjatë soj periud, njeriut mund të qesë hapin për ka ndryshimi. E që personalisht mendoj që para se të ndryshej njeriut dike, apo vetën e ti, fillimisht duhet të jetë i bindur dhe të ketë vetëdijsim rreth hapit cilët duhet ta ndjekaj. Dhe Ramazani apo hyja në Ramazan, e cila dallohet e dallon me agjërimin e Ramazanit, e që kuptimi i agjërimit është abstenim, nuk themi abstenim nga ushqimi dhe pija, për arsye se Zoti përmes muajit shajit Ramazanit dëshiron mi tregu njeriu se gjatë një viti i ke hyn hak, i ke bë pa drejt shpirtit tan, anës shpirtërore, duke u dhënë mas anës materiale. Dhe muaj Ramazanit është ai i cili i bën një lloj baraspeshe mes anës trupore dhe anës shpirtërore. Apo themi më ndryshe, i hin pak në hak aspektit material të njerëzit dhe i ngrit ato vlerat morale, sublime dhe vlera shpirtërore me të cilat i fiton njeriu gjatë muajit Ramazanit. Me thonë ndryshe, njerëzit e kanë keq kuptuar Ramazanin, gjithsesi agjërimin e muajit Ramazanit. Dhe kanë veçuar agjërimin e Ramazanit si abstenim dhe largim nga ushqimi dhe pija. Dhe ky nuk është qëllimi i Ramazanit. Qëllimi i Ramazanit për me arrit qëllimin e ty kryesor për marrë deri te ndryshimi, duhet që të kuptohet abstenim fillimisht nga çdo vepër e ligë e cila bie ndesh me agjërimin, duke mos harruar kuptimin shariatik të agjërimit. Abstenim apo largim nga ushqimi dhe pija prej paraagimit e derin përëndim të djelit. Kjo hymje na bën neve me kuptu rëndësinë e asoj që ka do të thujmë këta pak minuta. E para, ndryshimi nuk mundet me ardhë të asë një individ, të asë një person, pa morë parasysh sa i fort është mekanizmi, nëse nuk është i bindur ndryshim. Për këtë arsye, pejgamberi, kur ka fol për agjerimin, ka thonë, men sa me Ramadan e imanën wa ihtisabën, ghufira lehu ma taqaddama min dhanbi, ai që agjeron Ramazanin, apo ai që agjeron muajin e Ramazanit, me bindje, me besim të plot, në këtë obligim që Zoti ja ka bon, po të njëjtën kohë duke shpresu edhe në shpërblimin e Zotit, në që ka të bëj me botën tjetër, po edhe frytet e ti praktikisht në dunjo, sa atërë do të ishte i mangët kësh problem, atërë kë njeri, këti njeri ju arrinë që mi falë gjunaat të kalune. Thjesht me thonë, kë hadith i pejgamberit a.s. Shqim të por njerëzit mund të kuptojnë dhe me thonë si hadith i cilin nëzit në sevapët që i ka agjërimi. Mi për pejgamberi po dënë para se me na i përmenë sevapët, po dënë me nga të rëgun njëve të filozofia e agjerimit, e cili është mundësia e ndryshimit për të mirët njëriut. Duk u njësën nga kë e kuptim, apo kjo rëci e këti hadithi, në mundë themi që, po, muaj Ramazanit është muaj ndryshimit, muaj Ramazanit është muaj vedisimit, mirë po jenë hapa që na duhet i ndjekim, na nuk duhet me njerë të asynojmë ndryshimin, na e krymë obligimin dhe i Zotit Madhreshëm. Edhe nëse ne prej këti obligimi nuk shohëm praktikisht asë një ndryshim apo asë një të mirë. Por ne i përmbohme fillimisht që ka ardhë urdhni prej snalti, dhe urdhna që vim prej snalti
në rand por duhet të zbatuhen. Kur na morëm seriosisht dhe kuptojmë muajin e shenjtë Ramazanit si mundësi e ndryshimit, atëherë kuptojmë edhe ajetin e Kuranit kur Zoti në Kuran ka thonë Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli, përderisa nuk e ndryshoni vetveten e juaja. Dhe filozofia e xhirimit ngërthen këtë pikë, dhe më thonë nalët fokusuhet në këtë pikë, dhe aja cila është pikë, se ndryshimi nuk fillon nga te, po ndryshimi fillon nga unë për të depërtuar të këte. Panda nëse dënë me ndryshu veten, apo në rëndë parë tjetërin, duhet me fillu prej vetes. Natyrisht është më vështirë njëri me ndryshu veten, por nëse arrin me ndryshu veten, e gjatë këtyre ditëve të Ramazanit, nëse i përmbahësh këti programi, që realisht Ramazani është një shkollë në cilën ata që diplomojnë prej saj, ata realisht e kanë vendos hapin për ndryshim. Nga njerë na gjatë mujtë Ramazanit, e kalojmë mujtë në Ramazanit me bajram dhe me përmbyllën në Ramazanit, me ndojnë amë njerë, a kemi ndryshu apo s'kemi ndryshu. Tek me vonë, shien hapat e ndryshimit. Nëse fillimisht je vetëdisu, dhe me atë vetëdisimin tanë e ke kuptu se çka bë dhe më thonë me agjeru, e ke kuptu se Allahu po dënë me ngrit anën shpirtërore tane. Dhe shofim praktikisht unë përmendi disa elemente për mësë mësë gjatë më shumë. Njëriu gjatë Ramazanit bëhet me human. Së dhe mësë ka mesi ditës kër ndjenu ri, e kujton ato i cili nuk ka. Kjo është aja vlera sublime cila rrje gjatë Ramazanit. Njëriu gjatë Ramazanit dëpsohet. Po, Ramazanin nga njerë dhe dëpsan. Dhe njëriu e shetë që është i dëpt dhe kupten se ka nevoj për të fortin, për Allahun Gjeleshanu. E që një ndjenje ti ndësht, aja është Ramazanit nuk është. Pastaj njëriu gjatë Ramazanit e kupten, subhanallah, se Allahu e kalon në Ramazanin apo agjërimin e Ramazanit si veprën më të sinqert, cilën njëriu nuk e bën për kërkan. Edhe historikisht nuk është vërtetu se dikush ka bën agjërim për ndonjë idhull, apo për ndonjë perandar, apo për ndonjë tagut apo diktator, por agjërimi historikisht është bën për hir të Allahut xhaleshano. Prandaj porosia jonë është që ti kthehemi Ramazanit agjërimit duke qenë të vetëdijshëm se po Allahu do të na i fal gabimet e kaluara nëse ne e marrim Ramazanin si muaj ndryshimi shpirtëror e pastaj vinë ndryshime tjera. Kudo që jeni, ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.